Edicion pas edicioni, festivali i filmit të shkurtër dhe dokumentar DocuFest është duke dëshmuar cilësin dhe rëndësin e ti për kinematografin, jo vetëm vendore, por edhe ndërkombëtare. Këtë vit është shënuar një rekord i radhës sa i përket filmave të cilët kanë aplikuar për të marrë pjesë në edicionin e 15 të festivalit. Përgjegjësi për programin e filmit të shkurtër në DocuFest, Samir Karahoda bëri të ditur për Radio Televizionin 21, se deri më 3 mars, kur edhe është mbyllur konkursi, kanë aplikuar 5.000 filma. Kemi një numër zyrtarisht dje, si pas informatave, kemi 4.638 filma që kanë aplikuar në forma zyrtare, pra në përmjet platformave online që i kemi. Dhe nëse i logarisim dhe filmat tjerë cilet i kemi marrë në për festivale apo cilet në kanë dërgu në për e-maila privat ton, pra si selektor të filmave, numri arrin në afer 5.000 filma pra që kanë apliku për edicionin e 15. Këta filma, si pas Karahodës, vinë nga 120 shtetet të ndryshme të botës, ku dominojnë film bërësit nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Shtetet e bashkuara dominojnë me mbi 350 filma që kanë apliku nga shtetet e bashkuara, pastaj pason Franca, Gjermania, Rusia, si dhe shtetet e tjera. Pra, sa kam informata, mbi 120 shtete, kemi filma prej mbi 120 shteteve që kanë apliku. Edhe në edicionin e 15 të DocuFestit, udhëhecësit e këtij festivali kanë planifikuar shumë risi. Fokusi i festivalit si vjet do të jetë tema e korrupsionit, ku do të debatojmë dhe po ashtu do të bëjmë edhe për zgjedhjet filmave që kanë bënë me korrupsionin, qoftë në vend edhe qoftë në botë. Do të kemi një delegacion të filmbërësve nga Japonia, do të kemi muzikë nga Japonia, do të kemi programe për fëmijë nga Japonia. Po ashtu vlen të përmendi edhe një kinema të re, cilën do të hapim. Edicioni i 15 i këtij festivali do të mbahet nga 5 deri më 13 gusht në Prizren. Përderisa në fillim të korrikut do të publikohet programi i plot i këtij festivali, i cili është vlerësuar në mesin e 10 festivaleve më të mira në botë për filmin e shkurtër dhe dokumentar.